Pare se të filloj me videon, do juftoja të abonoshit në kanalin tonë Thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Shëron të gjitha së mundjet, kjo është receta me hudhër që mbajet sekret nga mjekët. Një recet fshek e fshekht të dobishme dhe të cilës dalin për mes hudhërës që vetë të murgjit i dinin ato. Kjo recetë të përshkruet me detaje arsyet përse duhet të konsumohet gjdo di. Hudra është të thjesht një përdorim shumë i mirë për shëndetin. Ajo është të thjesht dhe e qëndrueshme me të gjitha përbërstit kimik të pabesueshëm që ajo përmba. Vepron kundër kundrë e dhe shkatron gjithë në rrugin e saj, Ndërsa për shëndetin ton është të përthuaj se një ilaqë. Nëse dëshironi të jetoni me një jetë më të gjatë, plotë energji dhe shëndetë, Kur qeni që rizat tuaja me udhër, bimën e lasht me veti shëruese që është përdorur për më shumë se 10.000 vite, si një tonik dhe një kur për postuajse të gjitha së mundit e njërzimit. Shkenca sa po ka filluar të zbuloj, pse po ndohë kjo? Lamba e udhërës përmban të pak të në 400 kimikate, duke përfshirë shumë antioksidues të cilat japin udhërësve t'i të saj mahnitse, dhe të fuqishme për mbrojtje në qelizave nga dëmtimet oksidative dhe mbrojtje në të gjithë trupit nga plakja e para koshme. Ajo ndimon në reduktimin e kolesterolit të keq lë dëllë dhe rritë kolesterolin e mirë kë dëllë. Ndimon në parandalimin e formimit të mpiksjes e gjakut, redukton presionin e gjakut, përmjërson funksionin e mëlqis dhe rritë aftësin e saj pastruese. Ajo përmjërson funksionin e veshkave dhe ndimon në luftën e mbajtjes uhit ajo forcon sistemin imun dhe ndihmon në rritjen e mbrojtjes. Për të realizuar këtë recet keni nevojë për përgatitjen e këtyre përbërësve. Receta është në formën e ekstraktit të hudhrës. Prisni 350 gram hudhër të çëruar në copa të holla dhe e grini një një në një enë porcelani ose qelqi dhe në një shtrydhës druri. Shtoni edhe 200 ml alkool të pastër 90 ose 96 gradë dhe e mbyllë një mirë e nërë. E bani për 10 ditë në frigorifer. Në ditën e një mëdhjetë, këshilohet të kujdesën i dhe të vendos një të edhe për dy ditë të tjera në frigorifer, në mënyrë që të merë një përbërje vërtet efektive me përdorimin e hudrëtës. Por hudra është një burim naturali shumë është gjyësve të domës dorshëm për shëndetin dhe organizmin. Ajo ndimon në mirëmbajtje në funksioneve dhe shëndetit të zemrës hudra pak së në gjasët e shfaqeve të tumoreve dhe lufton infekcionet. Vlera më të mira hudra i ofru nëse konsumohet e gjallë, nëse gatimi është të tjetër në të gjithë përbërësit e saj dhe mund të ofrojë një përbërja efektive. Ekspertët rekomandojnë në ngrënje në të pak të në dy në ditë për të mare dhe përfitimet të mëdha. dhapë. Ajo mund të ofrojë një shëndet më të mirë të zemrës. Kjo barisht e i bën mirë zemrës, a ju ndimon në ullje në tensionit të gjaku dhe kolesterolit, për më te për udra pak sënë reziku në arterosklerozës dhe ndimon në funksionin e enve të gjaku. Ajo është e mirë dhe kundër qelizave të dëmshme. Përbërës të shumë të udrës, si që analicin, ju mbrojnë nga radikalit e lira që dëmtojnë në qelizat. Alicina pengon në rritin e qelizave të dëmshme, ndërsa përbërstit e tjerë shkatrojnë ato duke formuan një zhvillim më të mirë për organizmi. Përveç kësaj, hudhra andimon në detoksifikimin e qelizave dhe shërben si një antioksidues. Hudhra është përdorë pre shekuish si një përbërës i fuqishëm kundër mikrobeve. Si pas të dhëna dhe alicin të kjo bimë është përbërës si të kryesor që endimon trupin të mbajelar bakterje si që janë salmonella, e shëriakoli dhe stafilokokur. Hudra është një përbërës i fuqishëm antibakterial që arrin të zbrapsë dhe bakteriet kokforta që rezistojnë edhe antibiotikve. Hudra është një përbërës që nuk duhet të mungoj kurë në gatime, që nga salca makaronave deri të mishi ose salata. Ka disa salata e salca që kërkojnë një përbërës të hudrës të pagatuar. Që gjërojë të pregatis një një salcë të shishme me avokado, hudrë, vajuliri, limon, jeshilë, dhe krip dhe piper. Hudra e gjallë mund të përdoret edhe në pure në patateve. Ata mund të agrini dhe të ashtoni për të qliruar alicinën dhe të ashtoni në salat ose në supa me domate, si edhe në karota. Sigurohuni që të konsumoni të pak të ndy thelpi në ditë për të marrë përfitimet e recetave të larmishme të saj pasi në këtë mënyrë do të arini do të trajtoni shumë nga problemet që i kanosin organizmi tuaj mos hezitoni dhe bëjeni atë pjesë të regjimeve tuaja më të mira ushqimore për një shëndet më të fort dhe më të qëndrueshë. Pas i ta dëgjonit këtë video, do joftoj ati bënit like, dhe ta shpërndani atë në profilin të uaj, në mënyrë që të informohen dhe miqë të tu. Për sheku i më radhë, hudra është konsideruar si një ilaqë i shenjtë, dhe besojë se mund të shëron të shdo së mundje, që nga i ftohti deri te murtaja. Hudhra është mjaft dobishme edhe për organizmin tuaj. Ja cilat janë disa nga vetitë e saj shëruese. Së pari hudhra ka vetit të fuqishme antibiotike dhe përdorimi saj në miksin tradicionale, ka qënë edhe shpëtu e si jetëve për parës e të zbuloj penicilinat. Disa analiza laboratorike ka në dëshmuar edhe se alicin, mund të vras edhe stafilokokon dhe problemet dhe tira që i ka nosin organizmi. Udhra po ashtu në mbrone dhe nga tumorek. Studimet ka në treguar se njerëzit që hanë udhër ka më pak prirje të preken nga këto sëmundje famkeqe. Udhra po ashtu mbrone nga shumë problemet të zemrës, pasi relaksionin e të gjakot duke reduktuar presionin e gjakot. Për bërësit e udhërës, edhe klinikisht ka në dëshmuar së ndimojnë arterje të pastrojnë nga kolesteroli, si dhe e bëjnë gjakun më pak të njitësëm, edhe më pak të prirur që të kryojnë në mpiksje. Hudra ka një përqin të forcës së medikamenteve që mund të luftojnë një numër të bakterjeve të rënda. Problemi me shumic në antibiotikëve është se bakteri i kryonë rezistencë në dajtyre, por kjo nuk ndodhë ndaj hudrës. Hudra është e mire dhe kundrakneve, Shumë prej kompanive pasuruen nga ana e shitjeve të produkteve dhe kremrave të ndryshëm për të mbajtur lëkurën të pastër, por në fund rezultati është gënjyes. Kombinuar me produkte të tjera, hudhra mund të jetë një shërues mjaft i mirë për lëkurën. Një thelpi hudhër në ditë përmirëson shëndetin tuaj, ndërsa 2 deri në 3 thelpi në ditë ju ndihmojnë për të parandaluar ftohjen. Kur e përdorni në ushqime, ju mund të prisni deri në 10 minuta pas gatimit të tyre dhe më pas të shtoni hudrën. Ajo është e mire dhe kundrë në pikësje së gjakut. Provat klinike të cilat janë publikuar në revista shkencore kanë të reguar se presjoni gjakut të vullnetar vërë zëvogëlluar me 5% pas i ka në konsumuar hudrën. Kjo mund të zëvogëlloj shanset për goditje në tru me të pak 20% dhe së mundit në zemër me 25%. Hudra është mësë shumë të efektive kur shtype dëndaj në pjesë të duhura dhe përdore të ashtu si duhet pasi vetëm në këtë mënyrë do të merrni të gjitha benefitet e saj në mbrojtje dhe shëndetit, e cila është mjaftë të rëndësishme për një përqindje më të mirë të mbrojtjes imunitare. Hudra është një nga përbërësit më të pasur me vitamina, karbohidrate dhe vitamina C. Hudra e thatë përmbarët 58% të insulinës. Një kilogram e hudrë jep 1.300 kalori. Ajo është e pasur me kripra dhe me kalcium, me jod dhe me squfur. Gjithashtu, përdorimi udhërës ka vlerat të pakra asueshme në ullje në niveleve të kolesterolit në gjak. Një studimi krye në shtetet e bashkuarat të Amerikës, ku në eksperiment morën pjesë rrëth 25 burra që kishin nivele të lartat të kolesterolit dhe që përdorën në gjdo dit, gjasht të udhër dhe më pasu pas e vlerat e indyrës në gjak u ullën me të paktën 58%. Lëngu i udhërës jep një ndihmë të madhe edhe në rikthimin e flokut të humbur. Pasi bëhet shtypja e mirë e udhërës me lëngun e përfituar me të, përzihen për rreth për 3 minuta në vendin ku ka në floku dhe masazhohen. I mbani ashtu për të paktën 30 minuta të tjera. Dhe më pas, koka lahet mirë derisa të largohet era e keqe e udhërës. Ky veprim bëhet një herë në javë dhe në shfaqjen e rezultateve pozitive të saj. Një tjetër studim ka të reguar se njerëzit që hanë ullur shdo ditë mund tjetojnë edhe me gjatë. Studimi është bërë nga dietologët holandes, ku ka të reguar se këto njerëz mund tjetojnë në gjash vite më shumë se të tjeret, që se konsumojnë në këto produkt. Vlerat e ullurës gjendë në përdorimin e sajtë të njomë, ashtu edhe në atë të thatë. Efektet e sa janë të mrekullueshme, vetë se duhet pasur një kujdes i arzakon pasi përdorimi saj i gabuar mund të shkaktoj efektet të rënda në shëndetin e personit të sëmur. Pas i ta dëgjonit këtë video, do ju uftoja të i bonit like dhe të shpërndani dhe atë në profilin të uaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë të tukë.